Politikani serbe Rajkovic ka komentuar vendimin e listës serbe për të kundërshtuar dhe për të mos marrë pjesë në votimin e 21 prillit për largimin e kryetarëve shqiptar nga katër komunat në veri të Kosovës. Rajkovic shkroi se është fakt që Beogradi vendos nëse serbët marrin pjesë në jetën politike në Kosovë ose jo. Fakti është nëse Beogradi u thot serbëve në veri të marrin pjesë në jetën politike në Kosovë, ata do të marrin pjesë. Jetesa e tyre tani më shumë se kur varet nga shteti serb dhe ky është një motivues i fuqishëm. Është naive të besosh ndryshe, shkruaj ajo. Trajkovic pajtohet se vendimi i listës serbe dëshmon se serbët kështu po heqin dorë nga pjesëmarrja e mëtejshme në jetën politike dhe institucionale në Kosovë.